Dokumentari nga gazetarët e laboratorit të reportereve hulumtues Irele për djegjen e spitalit modular në Tetov, zbardhi shumë të vërteta, zbuloj shumë fajtor e hapi shumë dilema. Gjithashtu në ziti edhe reagime. Nga vëmëro do pëmëneja opozitare akuzojnë prokurorinë themelore e cila si pastyre, si kurse në këtë rast, ashtu edhe në rast e tjera amneston persona për gjegjes për të cilët ka dyshimet të bazuara se kanë bërë lëshime dhe krim në punën e tyre është e qudit shme heshtja për mangësit në prokurorin publike me spitalin modular në Tetov. është turp që përgjëtësi e vdekje se 14 personave, ju la 2-3 personave periferik në sistem, pa as një vërtetim precis për përgjëtësi në vërtet. Ndërkodje, Prokuroria ka reaguar duke hedhur posht pretendimet e ngritura në këtë dokumentar hulumtues. Akuzat gjithashtu dje i ka mëhuare dhe Ministri Aktuali i Shëndecis Fatmir Mejgjiti. Gjatë ditës reagoj edhe Ministri i Drejsis Krenar Luga i cili në profilin e ti në Facebook kishte shkruar se përgjithsi pa tjetër të ketë dhe do të ketë. Ndërka që dje kishin reaguar nga partia demokratike e izet me gjitit. Nga atje than se kjo nxarje me përmasa tragike nuk e pati epilogun e natyrshëm sepse as nuk e mori dënimin e merituar. Ndërsa shtuan se pa përgjithsia është bërë karakteristike partiz Shqiptare në pushtet e cila pësimet dhe tragedite shumë të, të shqiptarëve i shënon me koncerte e ahengje të shtrinita dhe pa ju skuqur fare fytyra. Në dokumentarin e gazetarëve të laboratorit të reportereve hulumtues të quajtur vrasja në Tetov, u zbardhën shumë pra paskena se si jetimet për këtë rast nuk kanë qenë të plota, anashkaluese për zyrtar të lartë dhe kompanin që ishte përgjegjise për ndërtimin e spitaleve modulare.